Artur Bibe, mirë mbroma. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që të kemi. Na thuaj pak si është përcjell mbajtja në arrest me burge Fredi Bejlerit dhe në fakt ti vet përtej atyre fakteve të thata. Çfarë kupton nga kjo histori? Si po përdoret, kujt po i shkon në shërbim dhe çfarë ndjesie ka krijuar në atë perceptim që sheti? Ta nisim fillimisht nga Marini, për hir të së vërtetës, duhet thënë që për lidhur me non gratën e tij, zoti Ditmir Bushati ka qenë atë ministri i jashtëm, ka ngritur disa çështjen e tij. Është diskutuar edhe nga zoti Rama atëherë në fillim, janë bërë deklarata pafund, duke se nuk është dëgjuar çështja për Marini, sepse bashkëdalisët e zotit Beleri Turi, vetëm sa për saksi. Bashkëdalisët e zotit Beleri çonin të përkthyera ke gjërat dhe unë besoj që marrëdhënia shqiptar-greke fillimisht ka vajtur shumë nga keq përkthimi dhe keq interpretimi të thënave se sa i fakteve reale. Të vemi tek e dyta. Do të thënë Turi, zoti Beleri, Turi, më dëgjon? Do me thënë gjindje pa shkollë shoku mësus, e kanë pas nga përkthimi halle, në? Ska pas jo, ministria është me një qartësim do të? Në fakt, shiko... Shre varian? Shiko së shfar ka ndodhur. Të pakën, unë mardhërën shqiptar greke, unë kam 23 vjetë që punoj në Top Channel, nuk kam druar televizion, jam vetëm në Top Channel, dhe Top Channel ka qenë historikisht kanali në të cilin zërat ndryshe kanë gjetur vendin e tyre për të qenë përballë dhe pa frikë dhe pa asnjë dilemë, ka qenë përballë pozicioneve ekstremiste të qeverisë greke her pas here, akoma dhe kur ne rrezikonim si puna e Marinit edhe unë apo gjithë shokët e tjerë apo gjithë kolegët e tjerë. Kështu që të themi të vërtetat që edhe ta çektilizojmë pak çështjen, por të themi edhe të vërtetat. Pra, unë mendoj që fillimisht janë ministrive përkatëse, apo më saktë, një zyrat përkatëse në ambasadën greke në Tiranë, nuk kanë përkthyesit e duhur dhe ja çojnë raportin ministrit ose diplomatëve të lartë në përkthimin nga Google Translate dhe jo nga ajo çfarë duhet të thënë apo nga konteksti i duhur.